Aktoria njohu rikthehet në ekran, nuk mungojnë kritikat. Rikthehet në ekran, aktoria me dashur e serialeve turke, Hander Çel, seriali Bambas Kabiri, që bëri së bashku pas shumë viteve aktorin e njohur, Hander Çel dhe Burak Deniz ka nisur transmitimin, seriali me një fabul të veçant, ku Çel luan rolin e një prokurore dhe Deniz rolin e një gazetari është në trend thuajse në çdo episod në rjetet sociale. Po thuajse i gjithë rjeti ka vënë re kimin e dy aktorve, por më shumë po diskuton për aktrimin e Hander Çel dhe kritikat për të nisën që në puntatën e parë. Hander Çel rikthehet në serialin e ri, lum kritikash për të. Për një pjesë të fansave Çel ende nuk di të aktroj, ndërsa për të tjerët duket fare zakonshme. Megjithatë, siç shkruajnë mediat vendase, Hander Çel prej një viti ka marrë leksione aktrimi me Ibrahim Çiçek, regjizorin e njohur për 10 orë në javë. Përveç kësaj, ajo ka marrë mësime kantoje, diksioni dhe gjuhë të trupit, por ka ndjekur mësime online me disa aktorë të huaj. Aktrimi i Hander Çel në rolin e Leilas, nga ana tjetër, është përgëzuar nga aktoria e njohur Berguzar Korel, e cila në një status të saj në Instagram shkruan respekt për punën, për kushtimin, disiplinën dhe bukurinë tënde.